Rama, çfarë po ndodh me Ramën që e delegoi presidenti për të shkuar në Amerikë? Çfarë ka ndodhur, domethënë? Flitet A ke luajt ndonjëherë kështu lojë ti me arra? Me kaçol? Ndoshta s'kena pas arra. Kaçol, ai di ti? Tani arrat janë me thes, me ton janë këtu, se i kena prunë, se për ne prumë demokracinë, që të jetë tregu plot. Po, duket tregu. Ke fuqi, blej arra, blej arra Kaçka, Korçe. Nuk do blej arra Gungëse Dibre. Qoftë se do arra të mira, shkon Peshkopi. Ha? Tani si është? Domethënë Dibra me Peshkopinë e ndan uji. Këtej Drinit prit. Tërheq nga politika, prap politika. Këtej Drinit arrat janë gungëse, se nuk ka ujë shumë. Jo vetëm nga nevoja që ka pas vendi jonë 97 për t'u bërë politikan, por Ore, me di kush bëri politikan. Sport, më bëri një ambasador. Jo, s'e kam sportin atë. Jo. Më bëri një ambasador, se e shava aty, tha, ça bën, do të djeg qytetin. Kisha halla kishte 50000 dollar. Mallra bashkë me vllajin në dyqan. Fluturonte dyqani xham dynjaja. A kupton? Po pa largu e kishim nga arra gungëse. Kjo, kjo arra, po. E, di ti që ka 17 deputet Dibrës, në fakt i takojnë 7 me drejtë zakonore. Ka 17 në parlament. Dibran. I ka Rama? Rama i ka, do t'i ketë dyfishin, një dhjetëshe e ka Rama. Ai për të ekuilibru, tha, burrat e Dibrës janë budallej. Po pse budalla është Gjergj Kastrioti, në qoftë se është çyryk, Gjergj Kastrioti i bie që edhe Rama që e ka çyryk. Ka vetëm një shans. O Edo dhëndër, të lutem, qeveri gjithëpërfshirëse. Nuk munden dot sekretarët e rinisë të Partisë Komuniste. Si ka mundësi nga Dhe të jenë gjyqtarë, të lutem, o Edo, mos, o Ed, kemi familje. Unë me katër fëmijë, edhe ju me dy. O Edo, po të lutem, ore të lutet i burrë 66 vjeç e nuk lutem njeri kollaj unë. E me më vra nuk lutem. Jam lut Shëngjin Lezhë, kur më kanë ardhur pistoletat e Ilir Metës atje. Jam thënë, bini, unë jam Kujtim Gjuzi, gjuni. O Edo, të lutem Edo. A është zemrati për djemtë e ri, o Ed, jo për mu, se unë kam marrë punë jam pension. Ti edhe 10 vite ke, 71, ti do rrosh sa huta bardhë. Po me nonë me bab, po të futem ponderim të moshës, ke ik. 71 vjeç, ça do me bo? Unë e di që ti nuk ke nevojë për shumë lek. Se ti jeton lek tuja. Ti ha edhe bukë me krip. Ti flen edhe poshtë urës në Francë. Ti thu unë jetoj këtu se jam Edi Rama. Unë të njoh shumë mirë, nuk të njohin gjithë ty. Je rrit me Edi Ramën, a? Kemi qenë shok të ngushtë, shok të ngushtë, do shok grupi. Një grup shumë i sert, shumë i fortë, domethënë bie njëri Edi Ramës me sha pallat sportit. Se të ndrejtë e grupit dhe gërshati, për, E donin. Ishim tifo, jo, po ishim tifozë të atij, po. se në një farë mënyre gjithë revoltën tonë të brendshme, që s'na e linte dot regjimi, Edi e nxirrte atje. Lute fort, i binte dikujt, shante arbitrin, e ke parasysh ti. Bënte veprime të tilla që për kohën nuk mund t'i bëje diku tjetër. Ne prandaj e pëlqenim. E morëm te grupi jonë se e përjashtoi grup tjetër, se shau Shabanin, Shaban H. A e do? Hmm. Te Ura Lanës. Përjashtuan gjithë marrim grup. Deshëm me mëzi me Ben Qafmollë. Po, e kam pas bullizuar Edi Ramën atëherë, se duket si këto... Po pra te grupi jonë, dhe ne e futëm grup, mirë po ai, nga që është i gjatë, e merrte gjithë grupin në një farë mënyre, nuk isha unë lider i grupit, se unë isha me gjithë vllajin, dhe po të jesh me vllajin, s'mund të jesh lider grupi, do t'ja delegosh liderin dikujt tjetër. Ky ishte dritë pastë shpirti Ben Qafmolla. Ama, Ben Dana, është shu, Roger Prifti, është shu, Ilir Vokopola, është shu, Bujar Reka, është kështu, Nardi, është kështu. Ka prindi një, Edo, lene atë ligjin, hmm. kujdes Edo, hmm. o Ed, ke familje, ke nusen krutane, mbesën tonë, o Ed, lutem. A është, a është Rama aty ku është se po, po e mbajnë tjerë, të detyrojnë tjerë dhe ai vetë ndoshta do donte të ikte të largohej. Uh, shiko, ardhja sot me helikopter e këtij kryebashkiakut New Yorkut flet që Rama e kam thënë diku, po po e them te ju. I jep një lek e futesh në valle, thot Tirona, paguj 500 e s'del dot fare. Ka një dalje Edo. Vakanca në president, president Edi Rama. Nuk ka më thesarin edhe paret, zonja e tij zonja e parë. Djali i vogël, djali i presidentit, djali i madh, djali i presidentit, se ky është Gregori, që do të thotë, jemi në kalendarin Gregori, Kristian. Edo. Edi Rama. O sultan, o mret, o legjend, më, më ngacmohet tash se unë këtë e kam poezi çdo ditë, sa herë që zgjohem në mëngjes, dale për, për para pasqyrës, ja rikujtoj vetes se normalisht ajo është këputja në gjumin. Edi Rama nuk t'i shef dot syt, e the seriozisht apo e the se ke qejf t'i përgjigjesh me sarkazëm? Se kam bërë do ta them. O Edi Rama, o mret, o legjend, o sultan, o monark, o president, siç tha dhe Kujtim Gjuzi sonte, do të bëhet president. Shiko, ju keni sytë blu, Tirana është mbretnore. Dodona është vetëm, vetëm, Tirana është vetëm, vetëm e Petralbës. Mbretnesha Dodona, kot thonë atë tempulli Dodonës atje. është njësoj si Edi Rama po ndërto atje në Palasë. Pse me tem, tempulli... Presidenca do më do, do, do... E, është rasti që e shpëton. E shpëton. Se ka drejtë e faljes, a e thënë përpara, e thënë ka drejtë e faljes. S'e kam thënë kurrë këtë. E kam majtë sa... S'i kisha dëgjuar asnjë, bravo, nuk s'i kisha dëgjuar asnjë. Është, ora, pa jena në pisk tani, po, a tha zotnia që të kom kap pisk. Po tani mu do me më kap pisk ti tani unë 66 vjeç pension çfarë po të bëj? Prit, të lutem tani, të lutem. Po tani unë s'po lutem më shumë ty se Edi Rama, se ai kryeministër. O Edi Rama, o, o president. A, të keqen. President. Edhe që thu, po, president, biles ta bëj president kështu me referendum, le ta marrë Republikë Presidenciale. Ta shohim pa vjedh. Me shtet drejtës, votë barabartë. S'ka, nuk Sigurt. S'ka pas vjedhje. Me importim, pas... shiko, me importim të votës amerikane, ndryshe, problemi i madh. Okej. Okay. Mm. Pra, jemi ke ky në burg. Mm. Vi, histori njerëzore më. Vin seancë plenare. E shof Edin aty, ishe ja carum, do më sulmoj Gjuzi sot apo jo. Hmm. I çoj mesazh. Ka pas merak atë, sa herë që i kishte po, seancë. Pa i kalonte minuta 25, kishte punë me muaj. Deri ke 45 ta kishte bër vër gër vër aty. 45 mbaroi ora mësimit. Pse ç'do bëjmë? Do të dëgjojmë Edi Ramën pedagog të na dhonë ne leksion për vizatim teknike? Po ai s'është mësues i vizatimit teknik. Është mësues vizatimi. Është tjetër gjë mësues i vizatimit teknik dhe tjetër gjë ai që vizaton. Natyre ku dëgjon çfarë janë këto ose portretin, ç'ta bë portretin. Po, po të rras dhe kryqin ai, pastaj po të bëni portretin. Nëse jemi te momenti i çoj mesazh. I çoj mesazh një ministre aty. I them një gjë këtu. Unë e di që ti je e ndershme. Se ti e ke gjithë familjen prokuror, gjykatëse më the thash. E në vetë ke qenë prokurore. Ti ministre i thash nga Berati, mirë është. Ky ky personazhi tash 22 vjet burg, është dënuar 25, 3 vjet e fundit, po jepja me detyrim atje, të rrike shtëpia, arrest shtëpie. Mirë, po edhe Edit nuk i shpëtoi gjë. I hodh sytë çoj, e ke pakur rrjetin, si shef, ministrat çfarë po bëjnë? Çfarë po shkruajnë biles i kapi herë dorën Spiropalit fort se po. ajo jo që dorën dorën fort Spiropalit ja kap veç burri vet. Ka drejt me kape, je kryeministër ma duhet larg se quhet ngacmim seksual. Mirë, por Rama nuk e ka këtë problem. Pse? Është super liberal. Edhe kap Melonin qafe, do me puth kryeministrin e Danimarkës. Na. Çe bën? Mretni atje. E mori Rama e kapi. Masi e kapi, diskun lala. Disku quhet Erion Veliaj. Shoku i thash. E ke pas jo atëherë, ha? Ça thu ti vëlla? 2020. Bam diskun. Thash, e di çka ka këtu mrena po? Ka gjona i thash që s'ti them kurrë. Me kusht.